Okej, faleminderit që jeni duke ndjekur EXPULS në ekranin e Radio Televizionit Ora. Pas një debati paksa të nxehtë të shijuam, me njëherë pas reklamave, një super performancë nga Herta Toska, dhe jo vetëm, uroj shumë ta keni shijuar, por tashmë, miqtë të dashur të këtij televizioni. Miqtë të dashur të këtij emisioni. Sonte, për herë të parë dhe ekskluzivisht në EXPULS, rikthejmë në këtë televizion një prej personazheve më të dashur të këtij ekrani, që bëri për vete mbar shqiptar, sidomos në nënat shqiptare me humorin që e karakterizon dhe me thjeshtësinë e tij. E kemi parë në disa emisione, ka kontribuar shumë për RTV Ora, por diçka është jo fort e këndshme ndodhi rreth 2 vite më parë, pas një arresti me burg dhe arresti shtëpie. Hermes Nikaj sqaron për herë të parë të gjithë të vërtetën pas burgut. Zonja dhe zotërinj, një zoka Shqipëria dhe ai është Zogu Tiranës. Mirë se rikthehesh. Përshëndetje. Mirë se rikthehesh në RTV Ora, mirë se vjen në EXPULS, si ftuar special i parë. Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje stafit. Përshëndetje fansave të mi. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje. Rikthehesh tek Ora pas sa kohësh? Pas në fakt unë jam daluar në fund vitin e 2019-ës, pas gati 2 vitesh rikthehem, pas një shkëputje pauzë, gati 2 vjet rikthehem, hera intervista parë vendosa ta jap këtu te ti dhe tek shtëpia vjetër tek Ora. Po kisha shumë kërkesa në fakt të zgjodh aty. Edhe për shkak se pse je shumë natyrë spontane, më ka pëlqyer intervista tipi, formati emisionit edhe thash, po shkoj të Orat edhe të shtëpia ime, duke përshëndetë të gjithë ato që po na ndjekin. E meritonim në fakt, sepse kjo është shtëpia jote dhe kam përshtypjen që do të jetë, por gjithsesi do të flasim pak më vonë për këto. Portalet, mediat dhe jo vetëm kanë dhe publiku që ashtu dhe ndjekësit e tu, njerëzit që të duan shumë dhe janë të shumë të në fakt. Unë e kam takuar Zogun të ditë dhe kam parë sa duan dhe ndalojnë ato në rrugë. Si qëndron e gjithë e vërteta? Pse u arrestove, Zog? Në fakt, unë jam ndaluar në fund të vitit 2019, edhe du të theksoj faktin që fakti që unë kam qenë ndaluar nuk do të thot që unë jam fajtor, pasi akoma nuk ka një vendim të formës prerë nga ana e togave. Ziza fakti që unë jam i lirë dhe që kalova me arrest shtëpie do të thot që unë nuk jam fajtor. Në fakt, Ronaldo, lirshmëria ime jetesës u përdor dhe u keq përdor nga ana e forcave të policisë, duke iniciuar një vëzhgim dhe më pas një përgjim me pretendimin se unë isha duke kryer një vepër penale, më pas erdhi arrestimi në ambientet e një hoteli, ku kemi qenë për të pirë diçka në fakt. Edhe as vit nuk e mora vesh se si u përfshiva në këtë histori, më kupton? Vllajot, kuptoj, por fotot që qarkulluan në rrjet, nga momenti i arrestimit dhe lajmet e shumta që qarkulluan thoshin tjetër gjë. Po, shiko, në fakt media ka shtrëmbruar shumë. Edhe nuk e prisja që gazetarët të nxirrnin ato helmin e tyre, ato vrerin budallauiqe, shumica kanë qenë shumë lajme fake. Këto qimen e bëjnë trati e di shumë mirë, domethënë, edhe në fakt jam habitur edhe nga shumë kolegë të mi për shtrëmbrimin e lajmit të fakteve të gjitha këtyre gjërave me radhë. O zok, ti realisht je marë diçka me të jashtëligshme në Shqipëri? Në fakt. Ti po thua që i gjithë këtë dënim me burg dhe pasaj arresti shtëpis, ishte i pa drejt ndaj teje? Jo dënim, sepse masa sigurisë nuk është, ajo ka qenë mas sigurie. Pane, se ti ke qenë në burg. Arrest, po s'ka lidhje, në burg kanë qenë dhe gjyqtar, kanë qenë dhe prokuror, kanë qenë politika, në fakti që kam qenë në burg nuk ka lidhje. Ta shi burgu ka dalë në modë, është bërë dhe si shkollë më vete. Por që unë do të theksoj faktin në fakt që unë nuk kam lidhje me asgjë që është e paligjshme, më vonë do t'i bashkohet studios edhe një... Po, do t'a kemi... Do t'a kemi, është një përfaqësuese e gjykatës, një zonjë cila punon në gjykatë, ajo do të flasi në bazë të ligjeve, të rregullave, dua ta përshëndes, ta falenderoj zonjën Lindita Hoxha që do të vi pas pak... Teta është kamra jote, zokë... Edhe...
Gjithashtu edhe avokatin tim Perlat Koçillarit, të cilët kanë bërë një punë shumë të mirë së bashku me Linditën, kanë vendosur pikat mbi i në këtë çështje. Portalet asë kohë shkruanin që ishe në dhomë një vajzë dhe një biznesmen nga Veriu. Pa. Në më thënë, si mund të arrestohet një person që thjesht është duke pirë diçka? Dhe gjë mua, atë natë, më faktë më merë një shok në telefon. Kisha shumë kohë pa e takuar, duke qenë se ne jemi personazhe publike, edhe unë preferoja shumë të mblidhesha në një dhomë hoteli, edhe pak larg syrit të njerëzve. Fakti që ti shkon, unë mund të shkoj edhe me ty në hotel nesër, po së është të thënë se mund të bësh diçka që a mendojnë këto, më kuptonë? Ska lidhje, mund të rish për të pirë diçka, më thetë thash. Jo, ne për të pirë mund të pimë të të kavi ora njuzit. Mi, ska lidhje, sepse hotelet janë resorte, kanë pishina, kanë restorante. Të ofron një komoditet dhe një privatësi. Të ofron një tjetër komoditet. Aty shkoja të natë unë, në pranin e një miku time dhe të një vajze që e njëja prej 2 muajsh, edhe atë natë ka ardhur ndalimi, arrestimi një skenësi në për filma, nuk dua të kujtojnë fakt, sepse nuk e prisja një gjëtë të tilë. Mendimi parë që të erdi kur të vendosëm pranga, dhe më thëmë, as kujt nuk ja merte mendja që një person ka që dashur, një person ka që gentil, si që e ti, shumë sensitiv, dhe më thëmë të arrestohaj dhe në ato loj mënyre. Nuk më priste, kur nuk më, unë e dija që do vdisja, po se unë do të arrestohaj, apo që shetek. Në ato loj mënyre mbi gjitha? Ja, në ato loj mënyre. Prit, bërë edhe një herë këto të syve se. Ja, syte balit, nuk më priste mundja kurën e kurës. Asë një herë në botë, më kupta. Mirë, oke, kjo është versioni jotë që unë i besoj absolutisht. Herme se nuk është nga ato gjëgënjenë dhe madje kush ka fatin e një disa i drejt për drejt është, por si vijua më gjurat më poshtë? Dhe më thënë, ishe në para burgim, ti sa ko qëndrove të këburgu 313? Unë kam dojnë të rreth 100 ditë. Në burg? Pa. Më pas, kam kaluar në masën e arrestit në shtëpi, sepse unë nuk isha rezikë shmëri dhe s'kisha pse të qëndroja në burgas, ma arrest shpies duhet rria, por mediat e egzageruan dhe gjukatat kanë qenë në presionin e mediave, sepse të e bëjnë qimen tra. Unë s'kam qenë asë për arrest shpije o vla, me detyrim pareqitje, më kuptonë? Nese, qëfar hiku, hiku. Më pas kalova ma arrest shpije, kam nëjnë tur mbi një vit ma arrest shpije, ishte pak për shtatja në fillim shumë e vështirë, sepse një tip gjallë të rjetën me emision e mëgjesi, zjo me 4 faqet e murit. Me jetnate, me shoqërit e ziruar. Jetnate, me jedite, me mësete. Më trego pak se në media u bënami kur ti u arrestove, përveç lajmeve, për edhe memeve të ndryshme. Duke marë parasysh që ti e shumë sportiv dhe nuk e të tila komplekse. Ditën e parë që shkove në burë. Aty ka vetë meshkuj? Aty pa. Aty sigurisht që vetë meshkuj. Dita në fakt, kërë e ke një gjë, unë nuk kam qënë kur, asë një her i dënuar, asë një her në burg, asë një her i ndaluar, edhe fillim ishtë thash, ku do më qojnë, e kisha pak me frikë, se nuk kisha par kur një institucion vuajtje e dënimi. Kërë shofun aty, je vë për 313, fillim e mora pak me frikë. Por jo, a e din që një riu për shtatë ka me qëfar do loj jetese? Qëfar në rrathët popullit dhe se përbaluam, aha? Kur kam dalë të nesër me në atje, ke parasysh që është ajerimi këta. Në mëgjes? Unë kam qënë me mbi njimi burra. Ato di... O, mos të mërzit të tje zogu. Tje herë me si që delë të alë, do po, po mos të mërzit më rëbur se s'ke bëa zjo, s'ke vra, s'ke për, po do dalë është më jetë amë. Do në qëra të pritë me duar të rëkitje. Po, godina dhe bë, kanë qenë binjimi burra. Aha. Të gjithë, kërce, këndo, fishkële, mos të mërzit që a ke nevoj, kush jep të një kartë telefoni, kush fruta, kush më thetë. Digjo, nuk është më burgu si qka që në jetë, se ke digital, ke televizor, ke frigorifer, ke lavatrice, flet në telefon, nuk ka më burgu si koneve, del në airim, ke psikologet poshtë, ke takime, më thetë thash, ke 2 orë airim para dite, ke 2 orë mas dite, nuk janë me kanë ndryshuar. Pra pizolimër, si normal, është gjëgjë morarë. Oke, dhe më thënë, nuk është më aqë gri dhe aqë zi, si të kur që të lejmë pëllur aty. Por, sa ka që anë tjetër, kam përshqypjen që duhet tjetë diçka, për diçka është shumë vështirë, zdok, që unë kam përshqypjen ti mund të kesh vuajtur, mungesa e seksit? Pa, është e vërtet, është e vërtet. Ajo është kërësor, janë fakt, si pëse, a e din, të ashtë në vjeshtë në dimër, në fakt, nuk e di e kanë tjerët, po,
periudha vjeshtë të zedimit të jep shumë nevoj për të bërë dashuri o ti. Se edhe freskohet kjo koha, edhe do një njeri do diçka për të qëndruar ngrot. Unë jam tip që më vërdhif shumë. Po në burë më ka flie? Edhe vetëm nuk flihet. Me ka flie në burë. Po vetëm në këdo flia. Normalisht që vetëm. Oke, po mirë, ruan e ndë kontakte me qunat e burgut? Në fakt, rastësisht dje, Që ta bim pak më humor, besedën një më kaqë tragedi. Tragedi, pa tjetër, pa, i kuaj amë arbur. Në fakt, dje rastësisht duke shkuar për të punë, se momentalisht jam angazhuar në një shisha lëngjë, edhe aty një djalë, oh, herë me si, e thonë nuk e mbaja mend. Kur ke dalë ti, thamë ke falë shumë roba. Se ku ka ardhë moment i lirimit, ke parasysh, që bo gati, filani, Ronaldo, Hermesi për lirim, Unë nuk zova shumë edhe nuk do rria të ngrija rroba, më kupton rraj që mora 2-3 gjëra kryesore fal ty, falati, më ke dhënë një palat lehtë edhe unë tha kam dalë. O, shqyri, thash unë. Ideja është këtu që, më thënë, njerë ju t'i ka rënë shumë gjëra, pa puna është dishta për balosh, por mbi të gjitha kam mësuar diçka që i drejti zhytet, po kur nuk mbytet, asnjëherë nuk mbytet, harroje. Dhe ti ja ku je sot si kokra e mollës. Si kokra e mollës më i bukur se kur, gati për t'ja nisur nga e para me shumë surprizë. Dhe publikut më beso që i ke munguar shumë. Po të lutem zok, më thuaj të drejtën, a bërë apo jo seks në burg? Normal, po me këtë do bëja. Me këtë do bëja. S'kisha me këtë bëja atje. Sa të kanë dëmtuar lajmet e arrestit? Normalisht, dhe gjë, mi kanë ulur pak pikët, sigurisht, jo, por njerëzit e din kush jam unë. Pikërisht, do të njerëzit e din kush është Zogu. Psikologjikisht shumë më kanë dëmtuar. Fillimi ka qenë shumë i vështirë në fakt. Nuk dua ta kujtoj atë që nuk e meritoja të kaloj atë që kalova. Jeta ka shumë surpriza, pak të hitha shpesh herë. Megjithatë, unë do t'ja tregoj njerëzve se kush jam unë, që herë me si nuk ka lidhje me asgjë që është e paligjshme. Koha do t'a vërë në vënd gjithë qka. Okej, familia jote është mësuar me një zok që t'i cëronë shumë në ekran pozitivisht dhe bënd shpes kupe, por marja këti lajmi për ta, të bëhen komunikimi parë me familjen. Sigurisht jo mërzitën shumë me familje. Shto thamë? Me gjatë të mami im nuk më kalën asë një moment gjerasin të përshëndes familjen time. Përshëndes në ne falenderojmë mamin kur, e zogut. Kur më kam thënë, kur kam qënë drejtorit policisë atëhere, që ketë të drejtën për të bërë një telefonat, Edhe the mami, ato në fakt e kishin marrë vesh nga lajmet, sepse unë isha te drejtoria, edhe të nesme vjen polici, të kanë sill tha ca rroba, se s'dua t'i kujtoj, këto se janë situata shumë ashtu, një komplektuar, tarse unë isha vesh me xhinse, me këmish, mami jo tha, po ku e mori vesh, i thashun, ua tha nga lajmet, unë aty qava nuk e mbajta dot veten, mendova se si do ndjenin ato, më kupton? Kanë ardha, ke tha këto ushime, ta ndro pak, ka thënë the mami jo që mos u mërzit, se nuk e bër asgjë. Mos u mërzit, ne jemi me ty. Ato nuk të kanë hedhur. Në asë një moment, familia, shoqëria, njerëzit, jam habitur nga impakti njerëzve, edhe pak që pare njerëz duke bërë fotografi pa fund, na mungon, të kemi parë të Aldo, të Dajana, qëfar do bësh, që shtek. Dhe gjo, këtu të kohëra dhe të kohëra njëzit vinë shpesh personalitete, njerëz që rikëtheja në punës, njerëz që vinë edhe për një vizit, por, I vetëmi rast, kur gjithë televizioni ngrihet në këmbë, është kur vjen Hermes një ka I vetë gjithë. O, është rushi, punën time nuk e bëndo të njeri harroje. Gjeji një djarë që të këndoj, që të kërcej, që të aktroj, që të modeloj. Unë jam pak nga gjitha o zemra. Zemra Tiranës. Gjeje një gazetar djalë që ta bëj punën time. A nuk e meritoj një duar të rokitje të fuqishme? E meritoj Marvi. O Zog, do të diskutojnë dhe 2-3 gjëra shumë të rëndësishme, sepse unë sonte kam shumë nevojë që publiku t'i transmetoj një anë tjetër të Zogut, dhe deri tani mua më pëlqen shumë linja e diskutimit, pas pak do të kemi edhe një zonjë të nderuar që do të na flasi më profesionalisht, por meshkujt e ekranit dhe ti një ndër ta je paragjykuar dhe gjykuar shpesh për lukun, për mënyrën e televizorit të folurit, të kërcyrit, dhe shpesh të komentojnë... Po nuk minë o zemra, marr lekët, unë ngrof gjepë, të shpirti. Unë gësit ngrof gjepi, unë mos më intereson që a thonë njerëzit, o lali, unë du leku thatë më gëzon, të marrë rogën, unë të ngrof gjepin, të flasin që a dunë me jeta. Ti nuk të plasë, që a thonë e të vërda. Po, asë nuk plasë, bëllë të farë, o shpirti, nuk e rruj unë o zemra. Fare, fare, fare. Më pëlqen kjo djalë dhe më pëlqen shumë. Nuk ma hanë mu zemra, unë si të ngrovë gjepin, të kemë rogën e mi, unë kërcej, këndoj, preza, hypi si për të nuk e rrujë shumë, unë zemra. Marvi, Marvi, na gjenjë këngë para se të vi. Në vaj, në vaj. Esa në vi.
Një sekund. Ka nevojë se ja rregulloj unë. Aty rizok ta vendosim pak mikrofonin. Vendosesh mirë. Dëgjoj, sapo na erdhi një mesazh nduket për tavolinën se bësh aka. Ah. Kërkoj ndjes. Sa përshëndet shumë ylli ndroqin dhe mozën. I pari që i për si përsa të tavolinët e inauguron. Do të hecim barë, ta dish që unë jam shumë im barë. Okej, ftojmë një zonjë të ndëruar tani që unë nuk e di ku e qova skaletën. Pa. Lindita, më ndimon të lutem. Lindita Hoxha, është eksperte drejtësisë penale në gjykatën e Tiranës, kanë ndjekur rastin tim dhe do të flasin në bazë të ligjit. Ftojmë në EXPULS Lindita Hoxhën. Absolutisht që një shpjegim më profesional, mirë se vini në program një herë. Faleminderit. Por situatën e Hermes Nikaj do t'na e bëni ju dhe me gjitha për profilin tuaj. Ju nuk jeni e panjohur për publikun, e kemi parë shpesh në ekran. Sa mirë, për mos thënë rehabilituar, është Hermes Nikaj, se ne na duket më në formë se kur. Po. Hermes pësoj diçka si fillim. Me pjesën e parë të arrestimit, pastaj, basi doli në shpi, më thiri e testova, kishte gëgja nevoj dhe rënje, ngarkesa emocionale e psikologjike ishte ngarkuar. Edhe familjes, por dhe Hermesit kryesisht. Pasi bërëm intervistën e parë dhe vumre sa ngarkes kishte, pastaj vazhdua me seancat i këshëllimit, gjatë ditëve, gjatë javëve në vazhdim dhe deri më sot. Dhe Hermesi mendoj dhe si shtat dhe ju tani është në formatin më të mirë, mendoj unë, por edhe është gjë e dukshme, duket. Dhe ftesa juaj i bëri shumë për shtypje, i ka gëzuar shumë pa fund, ka pasur dhe ftesa të tjera, po të kjo nuk e di pse, nga që ju startuat këtë emision me Hermes. Kjo ka ndikuar shumë pozitivisht në televizionin tuaj dhe në emisionin tuaj, dhe jeni për të përgëzuar. Dhe ne personajët të këti televizioni, shumë në bëjt shumë qefi, një familje madhe, dhe është gjithë mundera hapur. Hermes më ka folur shumë për ju, këto ditë që kemi komunikuar, më ka thënë që jeni një zonjë ndërruar, kjo duket, më ka thënë që e keni qëndruar shumë pranë. Po, në shumë seanca ka zhvilluar Hermesi dhe ndihej që duhet i bënd të këto, ndërsa mendoj nga nesër e tutje, po ja u lejuve. Do jetë të të gora më dhe të po ja u lejuve, sepse nuk e di, me shumë ëndra ka ardhur sot dhe shumë, ka qenë shumë haj, shumë happy. Për emisionin tuaj edhe që startuat me këta emision dhe e lënë duar të sigur ta. Tani, kush është marrëdhënia profesionale që ju lidhë ju të dyve? Ana, jo, ana psikologjike, po pjesë edhe se si gazetar që është, është i formuar me qarë kam kuptuar unë, më përparë nuk është e kisha ndjekur, sepse në gjithdo ditë në gjukat aty, gjithë ditër me seanca gjysore, njërën tjetërën, dhe nuk isha shumë njohje me Hermesin. Tani, shofë jam futur në botën, është një njëri shumë i ndërgjeshëm, shumë i qiltër, i formuar, si gazetar, do me thënë, kam ato, nuk kam rezerva më si dikur, pse ta mëhoj, por më pëlqen është njëri formuar tashmë. Ndoshta dhe pjesa e një qitë ndicit ka bërë atë punën e vetë, sepse atje ishte një mazë dënimi jo e mirë, për asë një, jo më për Hermesin, që vinde nga gazetaria dhe atje ndodhesh papritur në momenti dhe në kohën jo të duhur. Dhe më shkemba. Po tani e tu ti do të urojmë vetëm fatë edhe... Ti e kërkon dhe punën, je një djallë punëtor. Pyetja e fundit që kam për ty, së mund të thash dhe them, je si kokra e mollës dhe meriton të jesh... A jam zbukuruar në i qikë? Je bërë kokra yllit. Aman kape një me dorë se më hanin sy. Ju lutem prejke një me dorë. Kape një me dorë gjithë, ju lutem. Nga regjia për më thonë që të gjithë e kanë kapur me dorë. Projekte të reja për më mësotu e shumë detaj. Unë do të rikëtem së shpeti në ekran. Fansat ndjekësit e mi kanë nevoj për mërë. Nuk duhet të zbuloj e zgjë për momentin. Po jo, të rjanë qani do të thuash. Dhe te ka... Pa tjetër, do të themi, pse jo. Moment nuk është se kam vendosur diçka. O zemër, mu më intereson ku është leku më lartë, se kam bërë shumë shpenzime, më thetë thashtë dhe për momentin jam zero shpirti, dhe për buk me zisë jemi sa juar.
tashi mumin kusht paguaj, kusht hedhi lek më shumë, atje do shkoj unë jeta. Apo jo? Ama, ja vlen të jesh i ndershëm, ja vlen të jesh i drejtë dhe ja vlen të punosh pavarësisht konflikteve. Okej. Duart rokitje nga këto në që na i vendos marvi shpesh se publik nuk ka zog që ku ka rënë pandemia. Po pra nuk ka publik. Po as nga këto falso nuk pas kemo duket. Gjithsesi, un falenderoj shumë zonjën Lindita që ishte sonte në EXPULS. Falenderoj yllin e Radiovizionit Ora dhe yllin e EXPULS-it për sonte. Hermes, faleminderit që ishe në EXPULS. I përshëndet gjithë ndjekësit fancat e mi, follow me o fanca. Hermes Nikaj Instagramin e ti. Hermes Nikaj Original, follow me dhe zonjën Lindita Hoxha, kush ka dëshirë prapër. Vetë një adresë zyrtare e Hermesit se u abozua pak atëherë ku arrestua. Falënderi dhe njëherë, falënderoj regjizorën tim e dashur Sarën. Regjizorën si shpirt, i përshëndes gjithë, dhe për shefat e orës, gjithë do t'i bësh falë. Janë si kokra mos, të gjithë falenderoj operatorët, teknikët, gjithë njerëzit që bëjnë këtë program, sepse unë thjesht dalë këtu dhe flasë. Falenderoj të gjithë dhe falenderoj dhe ju që në ndoqët, dhe atëherë, shimit është shumë tjetër, dhe atëherë natën.